Shoqata rajonale e futbollit të Elbasan ka mbledhur antarësinë e saj këtë javë për të zhvilluar punimet e asamblesë së përgjithshme të kësaj shoqate, që u zhvillua në ambientet e stadiumit Elbasan Arena. Në këtë mbledhje morën pjesë 19 delegatët, që përfaqësuan 18 anëtarë të SRF Elbasan, teksa u diskutuan çështje të rëndësishme për zhvillimin e futbollit dhe aktiviteteve futbollistike në rajon. I pranishëm në punimet e kësaj mbledhje ishte edhe antar i Komitetit Ekzekutiv të FSHF-s, Abdyl Kuriu, i cili vlerësoi punën e bërë nga SRF Elbasan dhe i siguroi antarët se FSHF do t'i mbështesë vazhdimisht në të gjitha projektet për të masivizuar futbollin, qoftë në nivel amator ashtu edhe në ato profesionist. Besoj, e shpresoj që ato projekte të topi im ose uniforma ime kanë shku mirë. Nga informacionet që kam unë është që në zonën tu janë shpërndar rreth 1300 sete uniformash, sigurisht që mund të ketë pas edhe i problem, sepse është hera parë, eksperiencë e parë edhe për ne, mund të ketë pas. Këte e them nga eksperiencë, sepse nuk është vetëm këtu, është edhe në zonë tjera, por që e përgjithshme është që 90% ka shku shumë mirë. Sigurisht që sezonin tjetër do jetë edhe më mirë. Mutej u vijua me miratimin e pasqyrave financiare dhe buxhetit për vitin 2023, ndërsa antarët kanë votuar dhe për zgjedhjen e delegatëve që do të përfaqësojnë këtë shoqatë në mbledhjen e asamblesë së përgjithshme të FSHF-s. E hedhim me vot pra miratimin e bilanceve financiare, kush është kundra, pro apo abstenim, pro. 19 pro. 0 kundra dhe 0 abstenim. Ne duhet të zgjedhim dy delegat për shtirë kryetarin, që shkon automatikisht, dhe një delegat tjetër, i cili është propozuar të jetë Gëzim Pepa. Duke qenë se janë dy propozime për dy vende të lira, ju lutem që të bëjmë edhe votimin, kush është pro, kundra, pro, pra 19 pro, 0 kundra dhe 0 abstenim. Në fund me 19 vota pro u miratua dhe aderimin e këtë shoqatie Akademisë së Futbollit Elbasani. Sipas kërkesës depozituar nga Akademia e Futbollit Elbasan, ka kërkuar të pranohet si antare e shoqatës rajonale të futbollit Elbasan. Aktet janë verifikuar dhe janë në përputhje me statutin, duke lejuar Akademisë së Futbollit Elbasan mundësinë për të njohur si antare me të drejta të plota të shoqatës sonë. Lutem të hedhim me vot, kush është pro? 19 pro, 0 kundra dhe 0 abstenim. Pra duke filluar nga kjo asambleja në vazhdim, Akademia e Futbollit Elbasan do të jetë antare me drejta plota pranë shoqatës rajonale të futbollit Elbasan. Ju urojmë mirëseardhjen dhe suksese në vazhdim. Sakaq kreu i kësaj shoqate Ilirian File theksoi se ka pasur një përmirësim të vazhdueshëm të raportit të numrave sa i përket afrimit të më shumë djemve dhe vajzave me futbollin, ndërsa përmendi edhe mbështetjen e FSHF-s me projekte të rëndësishme si Topi Yt dhe uniforma ime, apo dhe Playmaker.